Shevda, di që deshta unë me dhvet, radhi kena përduri ta, se në nërdoshme, betum kena marrë lek. Ju falem nërë shumë primë. Ju besoj e dini se Agimi është shkangtari mrekullueshëm. Ashtë edhe dajregji shumë i mirë, po edhe bejtagji, po aq i mirë. Skena do të mbushet dhe do të vinë gjithashtu Dilaver Cufi, Dila Mataj dhe Eduard Jubani. Ashtë momenti për disa bejta. Unë iftojnë sken. Jem Rama. Jem Rama. Mirë se gjithme. Me të thonë drejten, pot me freskë, e u veshme pak me të hola, mirë se të gjithme, mirë se naftove, në nëntari i malë, u Agim Molla. Je i malë këngëtor e bejta gji, e për marak sonë të mkenë ke vesh, ty po të nëronë tonë kjo Shqipni, po po të dunë bëll edhe në lezh. Ti po më duke është djallë me huqe, edhe mke ke vesh për smorit,
pos ke vu kolloret kuqe, kostum Ameriket, puc lustrafinit prej Marokut. Shkova me bli peshk, e në bënd skur zuna njol, i kja si e qite i tesh, a ishte bejt, a ishte prall. Fjallët e mija dalin të hola, po i bim dajrës e lëllodrës, ty do rritë nëra margimola, po këshira kitë, kanë tonë pusët e shkodrës. Një kjo këtu mërdi laverë, ti që i banë beta tura tura, basha buke nas njëherë, gratë sofer kur s'ka nej me burra. Edhe unë po të thej përgjigje, se po a folë nuk më më dzenveni, ti si e dila maj nga lezha, ti e nora nga kelmeni. Petën tonë, bugreqite, që aplosim na, tane janë bua bui. Hera por një teme, në qinë sofer shop nërgota vetëm uj. E doj fjallin, pik mës piket, e po e bojmë në këtë një këtë nej. Më gëzësh kustumin që ta kanë pru prej Ameriket, po aloj vjen era tej. Ti tonë verën në përdarsma, je do pësu, ke kenë ma ishë nështë, ti më gëzësh kustumin e rritë, paska rasi me e varë në gështë. Bukur t'i fole, di që kam qef me t'diftu, nuk t'i se ke pas e kam bjerë në gosht, ky kështu më bëllë më kara mirë mu. Pa një gjoni marë, se unë pore hiqë s'pëj qes, e si soj nike në zilullen, e pa shabuken gjallades, nuk shkojnë lesh pa i fërkutullen. A thot kopi mër temperatura, ke këtë zi, e mos ja posh hojrin, se me tua vit ma shumë malsoria, bo ka me lëshu recitalin. E thëmbetën prej frimzimit, jena në skenës, jena në dhomë, mas ke frik dil për reagimit, se ka u plak do në vëzhbart një omë. Jena më lëllë në këtë spektakël, shok e miq, vëllezën e motra, ky i mirë nuk është më pa, po kënan mirë më redan tonë shkodra. Shumë nuk kam qef me folë. Për çka kam të thamë nëse, ke qysh paradite si më shinhesh, duke që ke donë, kam donë më rakë në dy. E malë shori mërë, se pasha buken, e kam do menën mërë me i lakmua. Shokë kanë thonë se ashtë i keqë, pa pak ka pak që jam të të vëzhgua, po kësë ke kam mërë krejtë për dreqë. To njetën të kam posë më rakë, ka dolë, bela po ta vitem, apo makë në një refren pak, se ne ishim bosh, e figu dritën. Ton ditën të i nejnë dyqenë, s'kam qabaj ledzaj gazetën, si a fik dritën ka laj dil, se këtu në sol ka të shoqen kimetën. Betën, shumë bukër e kësit, di që kam qef me t'diftu, që i thunë kësoj dëshni, unë me tonë kërshnet, unë ziku me qu. Ti, agim mola, agim mova që ka pëthua, për në këtë jetë s'pos ke mësu hilet, për ditë që ka jam të të ilnua, pa i përmenen mërë fem në skilet. Beta jote pat lezet, pat bajbe pasha këtë verë, me që e kapet i më shnet, për veç dilë s'ke dhe dy tjerë.
Mia dorës ma ti ke bon, qite bejten, bejta menen loj, të në pare ti hargjove, ti ke met po adham në goj. Edhe i fjallu në kam me ty, di që kam qef me të diftuar, e shë i këj vitiri i sot vin, unë i të adham du mi bu. Leshkon fjala anë për anë, ashtë basi punë në stadinit, sa sponsor aparet ja kanë dhënë, kë ishte dashmi i pas dhëmë Florinit. E, këtë marak që në shpirt për kam, edhe shejtanet rrimë nërhije, heqë këty në tjerë vaman, e më thuj, tja po të pëlqej bre burë në i fije. A ki kënë në herë në zbërë, dhe të ka daku me fjetë në kashtë, ti për i thu spektatorit, për të e lektër, që ke më njësë mi vullë amë tonë, i kina pi i bërë. Ta ka falë të zoti zonin, për këngëtarët Paskalin Nona, që a fitove tonë në përdarsma, i hargjove me shokën me i hana. Për ditë shka jam të menua, e publikut po do me i thonë, mos kujtoni se kam rezikua, nuk han kanë mërë se s'ko asë dhomë. Më rashli kam kënë tonë jetën, Eduard Juboni, o ki njoftë hollën me reme. Baja ki gjysën i kam ti, dhe sa gjysën i kam shku, i kam qunë shpitem. Kërët mirë, kërët mirë. Unë një kështu e kam idejnë, me folë shumë, nuk kam shumë vese, sande i maj malë një këtë skenë, një dërtërkitje dhe të rejtë suksese. Ale Gipse, bravo Gipse. E dikur e të kanë thënë të moçmit, e gjithë qa falë zotin këtë dërnjo, mirë me knu e me folë bukur, kja ka e ka mirë marë edhe më u pa. E kema ju. Vajzë shkodronim e di se është, gjak shqiptare të ka nervena, me paken Marikja Bjonde kishte thënë është lepa brena. Bukur fole, mu kur së më thirë pjetër, ka që po më koni këtë kustum, pëse si ki blej tjetër? Marakli jam me majtë shpend, kam majtë pule, kam majtë rik, ti më këzash më ratë kustum, unë s'kam kënë marë në Amerikë, unë e di se ju me Bejta nuk maroni deri në ditën, edhe ju falenderoj shumë për atmosferën që krijuat në skenë.